Tre maji shënohet në gjithë botën si dita ndërkombëtare e lirisë së shtypit. Kjo ditë është përcaktuar që nga viti 1993 nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Liria e medias në Kosovë ka shënuar regres sipas një raporti i cili u publikua në indeksin e reporterëve pa kufin, ku Kosova renditet për 19 vende më poshtë që sipas njohësve të fushës është alarmante. Si pas raportit, arsyet e kësaj renditje janë tentim mbyllja e Klan Kosovës, projekt ligji për KPM-n, sulme dhe denigrimet online ndaj gazetarve, pasiguria e gazetarve e të tjera. Gazetari Recep Maloku tha se kjo gjendje është edhe më e rëndë në kohën kur qeveria ka fituar me shumicë votash. Figurativisht sot është një ditë e vranët, një mot i vranët edhe në ardhë një lajmë që në faktë pa doza kogjë theksuma, le themi zeza, kur Kosova u tregua se në një raport ndërkombëtar se Kosova renditet 19 vende më poshtë krahasuar me një periudhë të caktuar të mëhershme. Në fakt duket shqetësuese dhe alarmante për shkak se Kosova tradicionalisht megjithëse një vend në tranzicion, një vend post-konflikt që kalon nëpër periudha shumë të vështira, edhe në fushën e medias, megjithatë ja kishte dalë që të konsolidohej dhe të ishte le të themi stabile me media, me politikanë që le të themi edhe i druanin edhe i japnin përgjegjësi mediave. Në fakt sot ajo tregoi që gjendja është përkeqësuar, është përshkallëzuar për keq viteve të fundit. Për më keq që kjo po ndodh në kohën kur kemi një qeveri e cila ka fituar me shumicë dhe teme dominuese për të kriju institucionet, por në basi edhe ajo fushata që është njohur prej le të themi prej militantëve të vetëvendosjes, sidomos ajo virtuale, sepse nuk është se kanë pasur media tradicionale, konvencionale në kontroll, po vazhdon edhe me një qasje, unë e them lirisht edhe arrogante prej zyrtarëve të lartë, qoftë lokal, ku e kanë pushtetin, po qoftë edhe në nivelin qendror. Edhe në fakt sikur kanë krijuar perceptimin dhe se e kanë monopolin e të vërtetës, e kjo më tingëllon pak me elemente dogmatike për të mos thënë edhe me elemente të rrymave të ndryshme kështu me përmbajtje militante. Gazetaria në Ferizaj ka qenë e përbërë prej emrave të spikatur të këti profesioni, si pas Malokut viteve të fundit, është shqetësuese mos bashkëpunimi institucioneve me gazetarët. Në fakt, në pyetjen që shtrove Sliris, le themi e bënën një parahyrje për atë se çfarë ka qenë gazetaria në Ferizaj. Ne dimë që në Ferizaj ka pas një aktivitet fort të theksuar dhe gazetar të spikatur, të cilët megjithëse kanë raportuar nga Ferizaj, kanë pasur emër të madhe në media qendrore, kombëtare, edhe kanë pas një informim të jashtëzakonshëm edhe kanë nxitë debat edhe kanë kontribuar në debat. Madje unë di prej gazetarëve që cilët ne kemi pasur si model, e di që ka pas le të themi një falloj frike prej politikanëve të nivelit qendror kur kanë ardhur në vizita në Ferizaj, sepse u kanë ndruajtur pyetjeve të tyre dhe temat me të cilat ata i kanë përballur. Fatkeqësisht viteve të fundit ka një rëmje fortë të shqetësuese të gjendjes. Kjo nuk e di ndodh ndoshta ka një arrogancë sepse sot po trajtojnë temën dhe njëri prej drejtorëve refuzon të flasë me pretendimin se një temë e caktuar që po e trajtojmë është e politizume, në fakt gjithçka që është jetën publike është politike, është edhe politizohet, pavarësisht për interesa, po është më rëndësi që ne me trajtu profesionalisht edhe ata mi u përgjigjë pyetjeve tona në njërë profesionali edhe me atë së kanë përgjithësi. Mirë po ka një arogancë të numrave, unë e thëmë, qoftë në kuvend komunal që e shohëm njërën se si debatohen temat, qoftë në qasin e pushtetit të koalicionit PDK, AK dhe Nisma, në raport me ne edhe ashtu pak që kemi mbetur këto, dhe po besoj që kjo do duhet të ndryshante, por sigurisht se kjo nuk është e rastishme, ka një letemi një pak të heshtur për i pushtetit që të mos deklarohen edhe atëherë kur ne i kemi faktet, me gjithatë ne e bëjmë tonën dhe i trajtojmë atë tema pavarësisht përgjigjeve tyre cilat ne ve ofrojmë edhe si mundësi. Kosova renditet mes shteteve si Macedonia e Veriut, Mali i Zi, Kroacia, Bosnia-Hercegovina, Serbia e Shqipëria.